Sot një pjesë e mirë e kombëtarëve shqiptarë përbohet nga futbollistë që kanë shijuar shijen e titullit kampion në kampionate të ndryshme. Kjo përvojë dhe ky mentalitet fitues i përkthehet në një përfaqësuese më të fortë, më të pjekur dhe më ambicioze nga stadiumet e Kroacisë dhe Polonisë, Belgjikës e Letonisë për të mpritur të asfaltin e Itali, fuqizinë të polonjë në Europë. Zvicër dhe Kroaci. Arlinda Jeti ka qenë pjesë e Bazilit gjatë periudhës së artë të klubit 2010-2015, ku fitoi 5 titull kampion. Nasser Ali, e tjetër produkti i njëjtit klub, fitoi gjithashtu 3 titull radhësi. Në Kroaci, Endri Çekiçi u shpall kampion me Dinamo Zagrebi në 3 sezone, 2014-2015, 2015-2016 dhe 2017-2018, ndërkohë që së fundmi Arber Hoxha ka ndjekur hapat e tij, duke fituar titullin në sezonin 2023-2024 me të njëjtin klub. Poloni dhe Hungari. Sadiku dhe Muçi. Armando Sadiku ngriti trofeun me Legia Varshavë në sezonin 2017-2018, ndërsa Ernest Muçi, pjesë e Brezit të ri, fitoi titullin me të njëjtin klub në sezonin 2022-2023. Armando arriti të fitonte edhe një titull tjetër në kampionatin indian, ndërkaq në Hungari, Myrtuzoni fitoi 2 herë radhësi titullin kampion me Ferencvarosh. Belgjikë dhe Çeki. Muja, Laçi dhe Tuci. Arpënor Muja fitoi titullin me Antwerpi në sezonin 2022-2023, Qasim Gaçi dhe Indrik Tuci, të dy pjesë e Sparta Pragës, janë kampion në 2 sezonet e fundit, duke shënuar një tjetër sukses për kuqezinjt në Europën qendrore. Suedi dhe Letoni. Etrit Berisha, portieri legjendar, fitoi titullin me Kalmari në Suedi në sezonin e largët 2007-2008, një nga të parët që shijoi suksesin ndërkombëtar, ndërsa Herdi Brenga, edhe pse në kombëtar është thirrur vetëm si zëvendësues, është një tjetër kampion i shumëfishtë, me 2 tituj me Rigën dhe 2 të tjerë me RFS-n, duke e bërë atë një ndër më të suksesshmit në këtë listë. Shqipëri dhe Maqedoni. Në Shqipëri ka qenë Taulan Seferi që është shpallur kampion me Tiranën, ndërsa me Partizanin kanë festuar Asani dhe Hadroi në sezone të ndryshme. Seferi ka dalë kampion edhe në Maqedoninë e Veriut me Rabotničkin, ndërsa Asani 3 herë me Vardarin.